Në Big Brother Kosova, lojrat nuk janë thjesht sfida fizike apo detyra argëtuese, shpesh janë teste të durimit, besnikërisë dhe strategjisë. Një nga momentet më interesante që ndodhi ishte krijimi i një grupi të detyruar. Toni, Benita dhe Klodi u futën të tre së bashku në të njëjtin ekip për lojën me fanelle, një situatë që i vuri menjëherë përballë një dileme të madhe. Ata nuk mund të zgjidhnin ku do të shkonin veç e veç. Lojtarët ishin të detyruar të lëviznin të tre së bashku, të bashkëpunonin, të planifikonin dhe, njëkohësisht, të ishin vigjilent ndaj lojës që po zhvillohej jashtë grupit të tyre. Secili prej tyre e dinte se kjo nuk ishte thjesht një detyrë fizike. Ishte një test karakteri. Klodi, duke marrë një rol udhëheqës, e shfrytëzoi këtë moment për ta shndërruar në strategji. Për 48 orë, kemi luftë të tre, tha ai me seriozitet. Një shprehje që nuk ishte thjesht metafor, ishte një paralajmërim se çdo hap, çdo zgjedhje dhe çdo bashkëpunim do të ishte i matshëm. Ai po i bënte të qartë Tonit dhe Benitës se nuk kishte vend për gabime ose impulsivitet. Për 48 orë, ata nuk ishin thjesht tre individ që luanin lojën, ishin një forcë e bashkuar ose një grup që mund të dështonte së bashku. Toni dhe Benita e kuptuan menjëherë se sfida nuk ishte vetëm fizike. Ata duhet të ishin strategjik, të bashkëpunonin dhe të lexonin jo vetëm veprimet e njëri tjetrit, por edhe të banorëve të tjerë që i vështronin nga jashtë. Çdo përplasje, çdo mosmarrëveshje mund të ndikonte në suksesin e grupit. Në këto 48 orë, grupi u kthye në një mikrokozmos i shtëpisë, lojë, tension, aleanca dhe test i durimit. Klodi nuk ishte vetëm udhëheqës, ai po matonte reagimet e Tonit dhe Benitës, duke parë se kush është i gatshëm të bashkëpunojë dhe kush mund të krijojë probleme në çastet më të ndërlikuara. Benita, me intuitën dhe qetësinë e saj, përpiqej të balanconte situatën, duke ruajtur paqen mes Tonit dhe Klodit. Toni, nga ana tjetër, nuk e fsheu karakterin e tij konkurrues, ai ishte i